Këshillin politik i cili rimblidhet sot në orën 11 me një agjendë të re dhe me pjesëmarrës të rinj në tryez për të diskutuar mundësinë e ndryshimeve kushtetuese për hapjen e pjesëshme të listave dhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Do të lidhem tani me kolegun Ergjys Gjençaj, i cili do të ndjek nga afër takimin dhe do të na zbulojë diçka më shumë në lidhje me përmbajtjen e tij. Ergjys, përshëndetje. Ole, përshëndetje. Pas rreth 30 minuta pritet të nisë mbledhja e Këshillit Politik, Këshilli i cili rimblidhet këtë herë për të diskutuar, do themi, një paketë tjetër, një çështje tjetër. Këshilli Politik rimblidhet para në këtë takim pasi ka përfunduar të gjithë draftimin e pikave të ndryshimeve në kodin zgjedhor bazuar në marrëveshjen e 5 qershorit. Kjo mbledhje sot me Këshillin Politik ka një temë tjetër, një temë të veçantë, të cilën do të diskutoj. Është paketa e ndryshimeve kushtetuese të propozuar nga opozita parlamentare, por që ka gjetur edhe mbështetjen e majorancës socialiste dhe në mënyrë të veçantë të kryeministrit Edi Rama. Mbledhja e Këshillit Politik do ketë një format ndryshe nga ato të mëparshmet. Do jetë prezencë tjetër nga çemi mësuar deri më tani. Në mbledhjen e Këshillit Politik, Partia për të Socialiste do të përfaqësohet nga kryetari i saj, kryeministri Edi Rama, si edhe Damian Gjeknuri, negociatori i caktuar nga Partia Socialiste për sa i përket reformës zgjedhore. Ndërkohë që nga Opozita e Bashkuar nuk do të jetë vetëm Oret Bylykbashi i Partisë Demokratike dhe Petrit Vasili i LSI-s. Në emër të Partisë Demokratike do të jetë edhe Gazment Bardhi, sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike. Ndërkohë që opozita parlamentare do të përfaqësohet nga Rudina Ajdari, e cila ka qenë prezente në të gjitha mbledhjet e Këshillit Politik, por edhe Myslim Murizi, kreu i ri i grupit parlamentar demokrat. Një mbledhje e cila në këtë mbledhje të premten e kaluar kryeministri Edi Rama pasi pranoi propozimin për rimbledhjen e Këshillit Politik dhe për të diskutuar çështjen e nismave të ndryshimeve kushtetuese, kryetari socialist kryeministri Edi Rama bëri ftesë që në këtë këshill të merrte pjesë edhe kryedemokrati Lulzim Basha dhe hapi dhe rrugën apo mundësinë e përfaqësimit e pjesëmarrjes së presidentit të Republikës. Por gjithsesi në këtë mbledhje, këtë të hënë kryetari demokrat Lulzim Basha nuk do të jetë, pasi siç e kemi mësuar, kryedemokrati po nis tashmë një vizitë dytitore në Kosovë, një vizitë zyrtare ku do të ketë takime me krerët e politikës, krerët e shtetit të Kosovës. Pritet të jetë një mbledhje në të cilën nuk do të mungojnë, do të themi, edhe diskutimet apo debatet nisur nga tema e nxehtë me të cilën do të shtrohet për diskutim, bëhet fjalë për ndryshimet kushtetuese. Ndryshime kushtetuese të cilin opozita parlamentare e kushtëzon, me këto ndryshime kushtëzon votën e saj për reformën zgjedhore. Ndryshime kushtetuese, sikur ndo thashë edhe pak më parë, mbështeten nga kryeministri Edi Rama. Kemi të bëjmë me ndryshime dy nendeve të kushtetutës për sa i përket çështjes së hapjes pjesërisht të listave të kandidatëve për deputet dhe heqjen nga kushtetuta të koalicioneve parazgjedhore. Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur idenë e hapjes së pjesëshme të listave kandidatëve për deputet, ndërkohë që në pikpamjen e tij nuk ka heqje të koalicioneve parazgjedhore, por një, të themi, një trajt tjetër të këtyre koalicioneve. Rama ka thënë se këto koalicione parazgjedhore do të jenë në të njëjtin format si në vendet e Bashkimit Evropian, ku partitë mund të grupohen me lista të përbashkëta për deputet. Por këto ndryshime kushtetuese sikundër është bërë publike tashmë prej ditësh, opozita jashtë parlamentare, opozita e Bashkuar i kundërshton dhe thekson që në parlamentit duhet të votojnë vetëm ndryshimet në kodin zgjedhor si pas marveshjes 5 qershorit. Në këto debat të edhshëm politik në Shqipëri ka pasur zë edhe faktorin dërkomtari cili ka kërkuar që parlamentit shqiptar të votojnë marveshjen e 5 qershorit. Pritet të nisë pra mbledhja Këshillit Politik pas rreth 10 minutash, përfaqësimi do të jetë pra Partia Socialiste me kryeministrin Edi Rama Damian Gjeknurin, ndërkohë që opozita e Bashkuar do të jetë Damian, më falni, Oret Bylykbashi, Petrit Vasili dhe Gazment Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, dhe Rudina Ajdari dhe Myslim Murizi nga opozita parlamentare. Ne do të jemi këtu deri në përfundim të mbledhjes për të ndjekur nga afër të gjithë
diskutimet dhe në përfundim të kësaj mbledhje edhe prononcimet e palëve për sa i përket diskutimeve në mbledhjen e Këshillit Politik. Pola. Ky do të jetë një takim me dyert të mbyllura, siç zakonisht ndodh në Këshillin Politik apo ka ndryshime për shkak të pjesëmarrjes së të rinjve, le të themi, në këtë mbledhje para dhe e dyta. Nëse ndodh të jetë një takim me dyert të mbyllura, ju gazetarët do të mund të lejoheni brenda? Është një takim me dyert të mbyllura. Këshilli Politik të gjitha mbledhjet e mëparshme i ka zhvilluar me këtë format, një format me dyert të mbyllura. Edhe ky sotmi po ashtu do të zhvillohet. Ne gazetarët lejohemi të qëndrojmë këtu në pjesën e jashtme të Pallatit të Kongresëve për të ndjekur gjitha zhvillimet dhe për të mësuar nga sa do të kemi mundësi për sa i përket zhvillimeve të brendshme të Këshillit Politik. Por është një mbledhje me dyert të mbyllura. Faleminderit Ergus.